Drejtoria e bujqësisë në Ferizaj ka filluar shpërndarjen e farës së misrit për afro 500 fermer të kësaj komune. Drejtori kësaj drejtorie, Burim Bajrami, tha se ka qenë e pamundur që me këtë subvencion të përkrahen të gjithë fermerët Ferizajas. Meq planifikimi për shpërndarjen e farës së misrit është bërë qysh nga viti i kaluar. Si vjetë në bas planifikimi të vitit kaluar, i kem të ndara 20.000 euro për investim në kulturën e misrit, po shpërndojmë sot dhe ditë vendvijim farën e misrit. Planifikimi i vitit kaluar ka qenë që si vjetë të investojmë për 400 hektarë misur, edhe pse kërkesat kanë qenë të jashtëzakonshme. Vetëm deri tani, për subvencionim të farës misrit kanë aplikuar 1.000, do me thonë për sipërfaqe, janë 1.610 hektarë, na planifikimin e kena bo për 400 hektarë për farë misër. Këtë subvencion nuk i mirë pritën fermerët Ferizajas, duke thënë se është i pa mjeftueshëm. 6 hektarë ku më apliku për misër, 3 thosë kalamos, 3 thosë kalamos, 75 ori, 1 hektarë ma shumëtit, e kjo thoi ndimo, po shfarë ndimo në me motër. Ka vetë ma shtërë? Po normal, o normal, plikë, lovra, me tanirot, me vlaqit, ta shë proshak duhet apet mi, mësë me hungër qovka, to, nuk ka. Po nesë, në katonori gjithmonë nuk ho një shkelte dhe s'kina faj. Në ku mjëllë 1 hektare 30 ori, këto pjedhun kërë përshemull për qëtë vlirë, për qëtë sasi që e ku mjëllë 1 hektare 30 ori, mi kanë dhonë vetëm për 50 ori, mi kanë dhonë. Po do të me blejë tjetër në farë, do të me mjëllë, ato shkaj ku mlejë mërgun pa tjetër, do të me blejë, për me mjëllë. Së pas të e keqë është kja, po? Shumë keqë. Kjo vetëm mashtrim. Vetëm mashtrim është. Unë do të me blejë apet për 80 ori, do të me blejë vetë. Do të me blejë farën, do të me blejë plejën, ku është nafti me livru, ku është me vlaqit, ku është me tanirat. Lëgretin një këtër, kushton ofër 600 euro që do të me mjëllën pare për me mjëllë. E këta në paskandon për shemëll neve për 50 ori kukra, për 50 ori, dhe me kune do të me blija për 80 ori kukra do të me blija. Plus pra shoki që do të me stërpik. Ku janë për shemëll për me punturët, për me prashite, për mesin. Veç kërkun hish nuk javlin, a më bashkish kërkun nuk javlin. Unë i kuptoj bujqit që janë të pak naqur me këtë sasit vogël. Unë konsideroj që vite o tashme do të bëtë planifikim pak ma serios, pak ma i mirë. Dhe në bost të si përfaqeve të kërkuara për mbjellje, ne do të bëjmë planifikimin për asë si përfaqe sa bujqit kanë apliku si vjetë, dhe më thonë për 1.600 hektarë, jo për 400 që shërbo planifikimin nga viti kaluar. Ndërsa biologu Fatmir Sadiku tha se fara e misrit, e cila u shpërnda sot, është kualitative dhe i përshtatet kushteve klimatike në këtë komun. Ne kemë këto farat prej institutit të osjekit Kroacis, edhe njëkosisht kemë edhe këtë farën prej kompanisë së njohur Syngenta nga Zvicra. Këto janë varietetet të ndryshme me FAO 400 derin 600. Kur të milën dikon 70.000-75.000 kukra për hektar, atër mundet 8-12 tuna për hektar. Kapacitetin gjenetike kanë këtu fora për me i fond. U bo e ditur se një thes fare misrit e njëjt me ato që u shpërnda sot, kushton rreth 25 euro.